Një familje që është shëndosh, edhe ecë binarit fejes, ti e shibindur se ka me si dhe dobi, avantajë dhe reflektimet mira. Truhet gjeneza edhe soje edhe soje edhe lloji familjes. Të njëjtën kohë dhe truhet fuqimisht integriteti i nderit dhe dinjitetit larg çdo shturdhjes, dëgjarimit dhe shkatrimit. Do më thonë, Islami e definon martesën si ku lidhje, kontratë, marveshje mes burit që është gjinia mashkullore dhe gruas që është gjinia femërore. Do më thonë, kjo është esenca e familjes së pranuar si pas konceptit Islam. Çfarë tu themi këtyre njerëzve të cilët me mishe, me shpirt mundohen të dalin nga natyra e pastër njerëzore? Madje i pamundson shumë nga këto qëllime fisnike një martesë një gjinore. Nuk ka mundësi me pasardhës, nuk ka mundësi me rujt integritetin dhe nderin e mashkullit si mashkull dhe femrës si femër. Nëse nuk ndodh martesa, atëherë nuk ka mundësi që njeriu t'i njihet edhe gjeneza edhe soji i tij e kështu me radhë. Ta ruajnë atë tradicionalen burimoren shpirtërore, mos ta humbin. Ajo është Kurani dhe Suneti. Por qëndrohemi në këto dy burime kryesore, do të jemi të lumtur në këtë botë, do të kemi mirëqenje të mirë, do të kemi unitet të mirë ndër vëllezërorë. Nëse fillon her pas here, fillon të prishet dhe ndotet ambienti dhe shoqëria dhe rrethi ku jeton, fillon edhe mi pranuat gjërat edhe dukurit negative. Në mënyrë ndoshta formë direkte jo, por në formë indirekte. Edukimi i mirëfillt edhe përgatitja e mirëfillt e fëmijëve për të ardhmen nuk është e mundshme nëse nuk ndodh në një familje që është familje e ndërtuar mbi parimet e shëndosh. Popujt janë morali. Sa kanë moral, edhe ata janë. Kur të humbët morali i tyre, edhe ata si popuj humbë. Natyra e njeriut nuk është e krijuar me jetu ajme. Ajo është qenje shoqërore. Këtë e thonë edhe sociologët edhe psikologët. Qenje shoqërore, ka të thonë, nuk mund me jetu i vetmuar. Ma dhe thonë, nëse do të dënosh një person, mbyllë me një dhomë, kjo është dënimi më i keq. Jo rastisht nga për burgjat ose quhen qeliet persona, kjo është dëshkimi më i madh. Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirëplotit, Allahun e falenderojmë, mbi pejgamberin ton Muhammedin, salavatet më të përzgjedhura i dërgojmë. Të nderuar shikues, vëllezër dhe motra, jemi në podcastin numër 15 të mezhlisit ton. Do të flasim për familjen. Familja, sipas botëkuptimit islam, është qeliza kryesore e shoqërisë. Ajo është qeliza kryesore mbi të cilën ndërtohet një shoqëri e shëndosh. Islami ka për synim që ta rregullon dhe ta kultivon familjen në formën më të mirë, ashtu siç e ka modeluar libri i Allahut, Kurani i lartë dhe Suneti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Martesa e parë mes Ademit alayhis salam dhe Havas alayha salam ka qenë fillimi i historisë së gjatë të familjes në këtë tokë. Ajo nuk ka qenë vetëm një lidhje martësore, mes tyre është zhvilluar ajo të cilën Allahu e kërkon. Mes tyre ata kanë gjetur prehje, dashuri, mëshirë, mirëkuptim, tolerancë dhe kanë qenë me një fjalë një çift bashkëshortor, shembullor të cilën ne duhet ta ndjekim edhe në jetën tonë. Për të biseduar për sulmet e vazhdueshme që i bëhen familjes, për të biseduar se si ta definojmë familjen dhe çfarë duhet të bëjmë nëse dëshirojmë që familja të jetë një faktor stabiliteti dhe zhvillimi dhe progresi në këtë shoqëri, në shoqërinë tonë, sonte misafiri kemi hoxhallar të nderuar, hoxhën Yusuf Efendi Hajrullahu, i cili na vjen nga Struga. Mirë se vjen hoxh. Mirë se gjeta. Allahu i shpërblet për përgjigjen pozitive të ftesës sonë. Dhe hoxhën e nderuar magjistrin Nusret Efendi Ramadani, i cili po ashtu pas një rrugëtimi udhëtimi të gjatë na është kthyer në Shkup. Mirë se vjen hoxhë i nderuar, faleminderit shumë për përgjigjen pozitive në ftesën tonë. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Allahu shpëlbeft. Me siguri që ne e dim se si e koncepton Islami atë familjen dhe lidhen bashkëshortore dhe martesën. Do të filloj me hoxhën e nderuar Yusuf, duke e pyet se
sipas islamit, cili është kuptimi më i drejtë dhe më i sakt i familjes dhe lidhjes martësore. Sot, jetoj me të vërtet në një kohë kur synohen të vendosen ligje dhe regula dhe norma të sjellës që janë të huaja për konceptin islam, apo të themi për konceptin e të gjitha feve të shpallura për Allahu subhanahu wa taala. Gjitha shpalljet e kanë definuar martesën ashtu si e kanë definuar. Prandaj, nga hoxha i nderuar dëshim të dëgjojmë se cili është ai koncepti i drejtë dhe i sakt për familjen dhe për lidhjen martësore. Bismillahirrahmanirrahim. Atëherë në rrëdhë të parë, pasi që familia është thelbi dhe baza kryesor për një shoqëri të shëndosh. Dhe se islami nuk ka dyshimi ka dhënë një rëndësi dhe peshë të madhe, jo vetëm institutit të familjes, po pothuajse në çdo parametër fetrar, do të vërim se islami e ka bërë çdo sen që është në favor dhe në interes të njeriu individual, po dhe shoqërisë në përgjithësi. Ata mund të jenë dobi dhe interesat qoftë shpirtërore, psiqike, fizike dhe shëndetësore. Dhe kundër të asaj, çdo sen të cilën Zoti i Madhëruar e ka ndaluar, duhet ta kuptojmë drejt dhe sakt, se me të vërteta është e dëmshëm edhe në atë aspektin psiqik, shpirtëror dhe fizik. Do shta nuk mund ta perceptojmë ose ta kuptojmë drejt dhe sakt. Mirë, po ne si besimtar jemi të urdhëruar vetëm ti lexojmë dhe shfletojmë ata shka Allah i Madhëruar e ka regjistruar në librin e ti ose i dërguri ti, pastaj vetëm se i dërzojmë se mendja njeriu është koxha e cënguar dhe nuk është atë hapësirën të madhe diapazon që ti perceptoje. Këtë rast familja, ashtu sikur që e potencove, është një kontrat apo një marveshe akt e vjetër. Ma dje thuat kontrata e pare cila Allah i Madhruar e ka zbrit në tokë. I paraprinkit kontratave të bizniseve, shitblereve dhe kështu më radhë. Edhe islami e ka definuar me disa përkufizime cila të gjithat orientojnë me një gjë. Aja është akti apo afrimi dy palëve bashkëshortore, në këtë rast burrit dhe grujës, me të vetëm synim dhe qëllim dhe objektiv që të realizohen mirëqenja, dashuria, pastaj nevoja e njeriu që është biologjik, ka nevojë për të plotësuar me palën tjetër. Dhe kjo nuk mund të realizohet vetëm në suaza fetare. Nuk mund të realizohet në mënyrë të lejuar. Shumë bukur, Allahu ta shpërblet për këtë ndërhyrje. Madje islami e ka definuar me një shprehje, aqë precize duke thënë, mithaqan ghalidh, një marveshje fisnike, e shenjtë, e cila është e çmushëm dhe vlerë, e cila duhet me pas konsiderat shumë mirë, ashtu si që thëtë popli, si dhe mos martes dhe familja duhet të japin sytë katër, mos me neglizhum, apo me shpërfil, po ta kesh shumë konsiderat, edhe në përmet kësaj familjes, edhe në përmet kësaj binarit, nëse kultivohet dhe ujitet, në atët të cilën e ka para, pa islami nuk ka dyshim se kjo ka me reflektu edhe në shoqëri. Një familje që është shëndosh, edhe ecë binarit fejes, ti e shibindur se ka me si edhe dobi, avantajë dhe reflektimit mira. Për shembull, islami, më falë, familja, ka shumë synime. Mirë, punë e disa do t'i përkvizoj, të cilat besoj që do t'jetë edhe e udhës dhe rejdit të ndëgjohen. Një për tyra është e ka para po që truhet gjeneza edhe soj dhe edhe soj edhe loj familjes. Të njëtën kohë dhe truhet fuqimisht integriteti i nderit dhe dignitetit largë çdo shturdhjes, dëgjarimit dhe shkatrimit. Pa që të dërprej, hoqë, sot dhe gjëmë shumë thirje për këto martesa një gjinore. Madje, po mundohen me mishë dhe me shpirt, me gjitha forcet, me i miratu disa ligje që janë shumë të huaja për neve si popull, si shqiptar, po ashtu për neve si besimtar. Do më thonë, islami e definon martesën si ku lidhje, kontratë e marveshje mes burit që është gjinia mashkullore dhe gruas që është gjinia femërore. Do më thonë, kjo është esenca e familjes së pranuar si pas konceptit islam. Qëfar të themi këtu e njerëzve të cilët me mishe, me shpirt,
mundohen të dalin nga natyra e pastër njerëzore. Madje i pamundson shumë nga këto qëllime fisnike një martesë një gjinore. Nuk ka mundësi me pas pasardhës. Nuk ka mundësi me rujt integritetin dhe nderin e mashkullit si mashkull dhe femër si femër. Prandaj, a mendoni se kjo është një problematikë rreth së cilës duhet hoxhallat të flasin, jo vetëm hoxhallat, por të gjithë njerëzit, kokat e një popullit, duhet që ta shfrytëzojnë këtë dukuri negative që ta ngrisin lartë zërin e kritikës edhe refuzimit, sepse nëse e lejojmë një gjithë të tilë, vetëm se e kemi marrë ullën e shturjes dhe prishje se çdo baraspeshe dhe çdo balansi që ekziston në një shoqëri. Është mos e vërtetë se duhet ta ngrimi zënë dhe të jemi shumë theksuar këtë aspekt. Se me të vërtetë kjo prishja e familjes ka dhe zanafil të hershëm, mirë po me sa duket në këtë kohën tonë postmoderne, vetëm se ka marrë për masa më të mëdha. Këtu dërshesht edhe njeriu ka ëndra, ka pasione, ka ego, të shumë të apetite, nëse e le të lirë, nuk ka dyshim se qënë në devjim dhe lathitje. Andaj njëri nuk ka dhe atë lirijin absolute, gjdo sen të hipët, qka i qarkullon në amendje dhe mendjen e ti. Po ja duhet nalet qast me vetën e vetë. A thua valë, si mund të ndollë kjo një gjetil? Islami ka parabasë, kur që e paraprine me ata fjallë se martesa familjet, një prej synime është edhe pasarësit. Kjo nuk mund të realizohet vetëm në përmjes mashët dhe femnës. Por ndryshe jo. Masa në edukimi ati femiju, që ka me, do të adaptojnë, se këtë dojnë të lejnë, që të lejnë adaptimin e femive nga martesat një gjinore. A i femi, si ka mundësi të edukohet, ku në familje nuk është, ajo, si të thënë, faktori, apo elementi nën, apo elementi babë. Kjo është me të vërtet një gjë absurde, po. Shumë bukur e thatë, absurde. Po, shiko e tash. Kjo bie ndesh edhe me atë që quhet natyre e pastër. Njërit nuk e imagjinon me ndjeti se, edhe pse ne mund them, çdo kush ka ëndër dhe ka pasione me gjirin e kundërt, mirë po në mënyrën a jashtë asaj legjitime. Mirë po e petë disi është e kapshëm. Mirë po, me gjirin e njëtë, andaj dëgjojmë njëri ku jeton me një ambjet të pasër, me natyrë të pasër, nuk ka shanca fare të pranë një gjëtil. Kjo ma shumë e thekson kur transmitohet një djetar nga djetar të hershëm, i cili thot, kër e kanë parashtruar, kanë thonë se me dëvërtet Allah i madhruar e ka ndëshku një popull të cilet kanë bo një krim të këtil, që i ka të kaluar për thuj se ketë kufit dhe ketë kornizat njërzore, ka thonë me të vërtet, unë asë që do kisha pranu, po mos ta kishe lexuar librin Allahu sa Allahu i pas ka dënju poplën e lutit duke shkuar, se kjo mendja njëriut nuk anon me gjenin e njëtë, po vetëm se që ka registruar në librin Zotë e pranu, se përndyshe, natyra e pasër dhe që ndosh nuk e pranon. Se kisha paramendu një gjithë të tjë. Farë, nuk e ima gjithon. Mirë po këshërë njërë ju, nëse fillon her pasere, fillon të prishtet dhe ndotët, ambjendit dhe shoqëria dhe rejthi ku jeton, fillon edhe mi pranu dhe gjërat edhe dukurit negative. Në mënyrë ndoshta formë direkte jo, për në formë indirekte, pastaj me ko, dheri sa bot avazi vjetër dhe bot diçka standartë dhaj. Andaj në duhet mi para priktur e gjërëve, para kohë, duke si dhe fakte dhe dëshmi dhe prova, edhe fetare, po dhe të arsyshme logikës, po dhe të natyrshme. Pase, me qëfar ëndje njëri ju ka shanca ke oreks dhe apetit me gjinin e një të afrohet edhe të kriroj dhe në fëmi. Është e në veriqme. Kjo është vetëm një loj devimit, e këtë devimet tjera, me kafsh, në disa edhe me gjesën. Kjo edhe kafshët nuk kanë akceptojnë dot këtë, përveç derit edhe gomarit, ashtu një psikolog që e përmendë, dhe me thonë kafshët tjera nuk e akceptojnë bashkimin me të njëjtën gjinin. Hoqë nësret, martesa i ka synime dhe qëllimet e veta që janë shumë synime sublime dhe qëllimet të larta. Duke dash që me promovu familjen tradicionale, e cila është, si që thamë, themeli një shoqëri të shëndosh, a mundi me në tregu disa nga qëllimet që Kurani vendos si qëllimet të lidhjes së kurorëzimit apo të martesës, të kontratës së martesës?
Po, fillimisht ju falenderoj, e lutem Allahun që këtë emision të vazhdon, për shkak se i ka dobi dhe frytet e ti nuk shikohen vetëm në Maqedoni, kam pas rastin me qenë se kam lëviz në për shumë vende tjera, kam dëgju njerës ku thonë e kemi shiku Filan Hoxhën, tema të cilat janë trajtuar në këtë studio, me të vërtet janë tema të mira, si cila tem e ka atë peshën e vetë, mirë po edhe kjo tema e familjes, ku tash vetë se u bisedu, ku po sulmohet, po atakohet, pa më shirëshëm, edhe në vendin tonë, mendoj se hoxhallart janë të thirur që ti trajtojnë këto tema edhe gjdo negativitet, edhe gjdo njollë që mundohet që të ngjitet shoqërisë tonë, të mundohemi ta spjegojmë formën më të mirë me qëllim që të mbrohemi, të marrim preventiva, do me thonë që mos në kanosën në një rezik apo epidemi e cila mund të shkatron shoqërinë edhe indin e kombit tonë dhe shoqërisë tonë. Prej objektivave dhe qëllimeve, sigurisht që shëriati islami ka vëndu janë të shumë, ta mirë po, subhanallah, nëse i shikojmë ajetet e Kur'anit, ku Allah subhanahu wa ta'ala, kur flet për individin, në disa raste ja bashkan gjit edhe ja bashkon edhe familjen. Me thonë individin, besimtarin edhe familjen. Si për shembull e kemi ajetin kuranor, ku Allah subhanahu wa ta'ala thot, ja ju helledhina amanu, ku enfusekum wa ehlikum nara, o ju të cilët keni besuar, ruani veten e juaj dhe familjen e juaj nga zjarri i xhehenemit. Dhe me thonë, këtu tregohet vlerësimi që Allahu subhanahu wa ta'ala ja bën familjes, që duhet kemi një kujdes të shtuar, një kujdes shumë të madh. Madje nëse e shikojmë, dhe me thonë, prej urdhresave që besimtari i ka, prej objektivave kryesore është ta njohë Zotin e vetë, që ruhet ndalesave të cilët Allahu i ka dhënë, të mundohet që t'i aplikon urdhresat të cilët Allahu subhanahu wa ta'ala ja ka dhënë, pastaj e dyta më njerë në radhë dhe në atë listën e gjatë të cila është familja, që të angazhohet, kujdeset për familjen e ti. Jo rasisht edhe Allah subhanahu wa ta'ala, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kur e mësoj fillimisht që si duhet të fillon dhe starton daveti i ti, thirrja e ti, ishte që i tha që fillimisht duhet të preokupohesh, të mundohesh me familjen tënde rrethin më të ngush. Wa andhir ashirataka al-aqrabin, fillimisht tërheqe uvërreqen njerëzve të tu më të afër, famifisit të tënd më të afër. Po. Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an thot, wa min ajatihi en khalaqa lakum min enfusikum ezwaja li teskunu i leha. Kjo, wa gjala bejnëkum, po. Kjo, li teskunu i leha, që të gjeni prehje, po, pra në tyre, që të qetësohen. Me siguri që shumë njerë sot, në veçanti këto që i promovojnë këto martesat e shrenuara, nuk e kanë kuptu se prehja e vërtet dhe qetësia e vërtet mundet me gjithë mashkulli pran gruas të ti, pran atë qiftit të ti që Allah e ka krijuar për të. Kum lexu nga shumë psikolog dhe psikiatër që thonë se raportet mrenda martesave një gjinore janë aqë shumë të dhunshme, aqë shumë përplot me stres, me nevrikosje, me gjëra të tjera që shumë prej këtyre çifteve përfundojnë para gjykatave duke kërkuar drejtën e tyre. Prandaj po kjo është faqe të ndërtuara ka aty, do të thonë Allah subhanahu wa taala thotë se prej shenjave të Zotit është se ka kriju krijesën kur e ka kriju Allah subhanahu wa taala, bashortën e ka kriju nga lloji i juve. Nga lloji i juve, do të thonë pse për ta gjetë ju qetësinë, prehjen, rahatin. Do thon njeriu, kjo është do thon fillimi dhe zanafilla e ndërtimit të familjes është kur njeriu martohet me. Pastaj kemi shembull edhe ajete të tjera ku Allah subhanahu wa taala thot ju i thret njerëzit në përgjithësi, ja Johannes, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Ju o ju njerëz, neve ju kemi krijuar juve nga një mashkull dhe një femër. Li ta'arafu. Kjo li ta'arafu, kjo lami në gjuhën arabe është dhe me thonë që me tregu lamu të tarif apo lilgaje, i thënë edhe lilgaje, e kanë dhe me thonë qëllimin me tregu që ju me unjoftu, si ka mundësi njeri ju me unjoftu, duhet me umartu,
Po të më thonë, pastaj edhe ndodhë njoftimi, pastaj njerëzit shpërndohen në fise, në kombe dhe në familje. Nëse nuk ndodhë martesa, atëherë nuk ka mundësi që njeriut t'i njihet edhe gjeneza edhe soji i ti, e kështu me radhë. Pastaj gjithashtu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka nxit të rit që ata sa më shpejt ta shpejtojnë martesën e tyre duke ju thonë ja ma shara shëbëb, me një steta amin kumul bëhet e feljet e zëvëq, o ju tri kush ka mundësi për juve të martohet, leta bën atë, sa ma shpet leta martohet. Me thonë, kjo është një preventiv shumë shpet që duhet të bëjnë për arsye se një të rrit, dhe shumë prej sahabeve ka pas, nuk e kanë justifikuar edhe ashtë letë njerëzit të cilët nuk kanë dashë më u martu. Me thonë, njeri u cili nuk donë më u martu, i ka vetëm dy probleme. E para, ose është i sëmur, ose nuk ka mundësi financiare. Mirë, po në kohën tonë tash nuk kemi mundësi të themi që dikush nuk është rrit, po hiqet raste të izoluara ndoshta, po. Nga martesa e shohin si diçka si një përgjegjësi, përgjegjësi nuk doni më pas. A nuk e ku, ose frigon për furnizimin? Po. Është një frikë që ekziston Allahu në Kur'an e ka cek. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Nëse janë të varfër, kush ka i pasuru? Allah. Më i pasuri Allahu subhanahu wa taala. Ai do t'i pasuron nga mirësia. Nga mirësia e ti. Prandaj, këto qëllime me të vërtetë të martesës janë sublime, mundëson me knaq epshin në mënyrë të lejuar, e siguran pasardhësit, formimin e fiseve dhe popujve që vinë prej martesës. Pastaj edhe prej objektivave kryesore që nuk duhet të harrojmë, është se është ibadet. Thonë që e kanë mana e ibadet, dhe me thonë nëse e bon me qëllim martesën që të ndjekish edhe sunnetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku ka thonë en nikahu sunneti, dhe me thonë kurorzimi dhe nikahi është tradite ime, është punë ime, veprimtarie ime, është sunneti im. Femën rëgjë be anë sunneti, felej se min një e cili heq dorë nga kjo tradit, e refuzon këtë tradit, a i nuk është pjesë e umetit tim, nuk është pjesë e nuk mund të thirët në pejgamberin alisram, më thonë njëri një iri i cili martohet me këto njete, me këto qëllime, që ta pason pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pastaj normalisht se martesa, ashtu si që kanë përmendë për literaturën islame, kemi pasë njerëzit moment kër është martu, ka thonë prej sonte, po i thamë stop haramit. Pse? Për arsye se tash, do të thonë, edhe si që përshujnë disa dietarë, thonë se martesa është stabilizim i të menduarit tek njerëzit të cilët kur martohen, stabilizohet edhe në aspektin mendor, psiqik, edhe në aspektin shpirtëror, domethënë e gjenat prehin që Allah subhanahu wa taala e ka përmend Kur'an. Po, pastaj njeriu i cili, njeriu i cili është i pamartuar ai bën pjesë pasive në shoqëri. Në moment kur martohet, ai bën pjesë aktive, domethënë merr përgjegjësi, merr angazhime të ndryshme, domethënë edhe botën e shem ndryshme. Për arsye kemi edhe shumë unë jam munduar që ti përmendi vetëm disa ti cek nga këto objektivat e një qahot dhe martesës, gjithashtu është edhe ajo që u përmend ruajtja e nderit, që njeri du me thonë me martes e ruan nderin e ti, si që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thelathun, haqqun ala Allahi, aunuhum. Tre persona i ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që Allahu e ka obligu, e ka marë përsipër, e ka obligu vetën që me indihmu ata. Njëri prej tyre është en nakih el mustafif, thonë një iri i cili martohet, dëshiron të martohet, që ta ruan nderin e ti nga zinaja, nga moraliteti, dhe me thonë kush niset me këtë njetë, me këtë qëllim, Allah subhanahu wa ta'ala sigurisht që do t'i ndihmonë. Pastaj edhe prej tjerave i këtharu nesel, që u cek edhe maherë, dhe me thonë me ushtu njerëzimi, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të krenohet para umetit me numrin e madh të umetit të ti kur dalin për Allah subhanahu wa ta'ala. Normalisht se kjo dikujt i duket ndoshta nuk mund ta kupton drejt, në çka është numri i madh. Ne normalisht se kemi të qartë që nuk dëshirojmë të kemi vetëm numër, po mundohemi pas asaj edhe terbije me u dhon që ata ti bëjnë dobi shoqërisë, njerëzimit, sikurse për shembull paramendon një ulema të mëdhej që kanë dhënë kontribut në sferën e davetit që ne sot i lexojmë librat e Imam Ebu Hanife për shembull, print e tij. Ose janë bërë sebeb që ose imam shënë nëna e ti, po. Nëna e imam Buhariu të dhe ka qenë shkaku që ka bo dua që e ka lindi verëbër, ka bo dua nëna e ti që ja ka këthi Allah u shikime dhe është bo imam i njohë. Me siguri se preqëllimet të martesës, apo të familjes tradicionale, është edukimi i pasardhësve. Këto thirësit që, thirësit në dyrë të gjehenemi që, po e bëjnë këtë thirrje që të ndryshohet koncepti i martesës,
dhe të prishet familja tradicionale, sikur nuk e kuptojnë këtë se edukimi i mirëfillt edhe përgatitja e mirëfillt e fëmijëve për të ardhmen nuk është e mundshme nëse nuk ndodh në një familje që është familje e ndërtuar mbi parimet e shëndoshë. Çka kishte thënë ti Hoxh Jusuf për këtë çështje? Qëllimi i edukimit të brezeve të ardhshëm edhe si një detyrë familjare që është pjesë e pandashme nga familja tradicionale. Po, është mos e vërtetë se edhe edukimi është jamanet dhe përgjegjësi e madhe. Edhe pse fëmijët, Zoti i mallëruar ka përshkruar sikur stolise për neve. Mi po, në vazhdimësi duhet të pas parasysh se është përgjegjësi dhe amanet është i madh. Shtyrja apo shumimi i fëmijëve ka shumë të mira dhe avantazhe. Një prej tyre, që i përcej i përmendi Hoxha i nderuar, unë vetëm do të kisha shtu për shembull, një familje që ka produktivitet, ka familje të shëndosh, edhe fëmijë janë në gjendje të sakrifikojnë dhe të flijojnë për kauzën qoftë asaj kombëtare dhe asaj fetare. Ja për sa për ilustrim, po mos të ishte familja Demjasharit, i cili numëron të Hoxha një numër të madh, nuk do të kishim mjaftë ta gëzojmë këtë liri që e gëzojmë. Ndërsa me atë promovimin, flera, kinë se po promovojnë ato, me gjinin njët, s'munë është si edhesh. Pastaj, familja që nuk ka fëmi, aja familja i muri qanë pa fëmi. Jo, rase që i durgëlloj, pëse thot unë e krenona ditën kiametit, që muni ma shumë. Për faktin, në atë prapavin që nëse kuptoni që është pozitive, sa ma shumë t'jam sebe pune, të mushna me sevape, sa ata kanë me promovu vlerat mira, edhe do të mundohen të frenojnë dhe stopiratin, ketë ato dukuri që janë të këqija. Edukimi, normal, Islam i paraprin para shumë, para se të martohet, i paraprin disa gjëra. Për shembull, jo rasisht, përzjedhje e nusës, vetëm se ti ki përcaktuar edukimin e pasarës i tanë. Gruaja martohet për 4 komponente: bukurinë e saj, për pasurinë e saj, për namin dhe zojën e saj dhe për moralin e saj. E në fund e ka bërë të përzidhen i dërguar Allahut që nuk ka fare të keqe, mi po nishi, nishi, to plisa të me qenë morali. Kur të ka moral, nishi kjo, nuk du të mi paraprinë ajo prioriteti. Pastaj, ata janë shumë ta, unë e vetëm se... Nuk neglizhohen, mi po të respektohet rendi. Se nuk respektohet rendi, atër bota e turbulenca. Edhe nuk ka me posa e rënditja, mirqenja, stabile. Sikur t'i kuj që e shikon një vetur, e shikon vetëm karoserin. A nuk ja shikon motorin. Ka mundësia me koni blokum, a lëviza i kjerë, nuk lëviz. Ska ba qasje të sa. Unë e vetëm të edukimi ka me përmend një gjë, edhe atër ndoshta do zgjerona, jetjeti kjo praktike. Cëtë për neve që Allah unë ka përgëzu me familje dhe me vlad, që është pasuri dhe begati e madhe, momenti që lindë, cëtë nga neve nga instikti në shkonë nërmend, tja përzjedhim mjekun. Edhe shkonë me interesant e pysë mi shokt, meqë dhe kolekt, cëtë është mjekin ma i mirë për fëmijët, edhe kjo është shumë është e kërkume, nuk ka fare të keqe, edhe zgjedhëm më të mirin, ma dje nëse kushton kjo dhe largë me qenë ambulanta, shumë e sakë, për kujdesi, shëndetit. Dy, më pastaj, kujdesmi të edukimi i shkollës, t'ja zgjidhmi shkollën që është ma evancuar, me kuadrë ma të shëndosh, edhe pysim meqë dhe shoqët dhe jaran, a thua valë, që dhe shkollë është ma kvalitet, ma cilësor, me kuadrë ma të shëndosh, të këshulloj tje, pa ma dje dhe të kujdestarë, shumë e saktë, pa e shkash ma e dhimshë, ma mjerushëm, nuk e përzgjidhme edukimi i shpirtëror, që nëse besimtar, du t'ja afrojmë edukimin tek Hoxha, janë gjetë mjekësien, po shumë, mjekun amë, mjekun qerdhës, edhe Hoxhën du t'ja zgjedhë. Nëse Hoxhën po e zgjedhë, kjo ka me qenë vizionin dhe lakmërësia ja të ma e madhe. Edhe du t'a sjedhë një shembël për t'a ilustruar dhe t'ja të parafruar, se si duhet pa tjetër të gjejmë edhe edukatorin shpirtëror nëse do në me pas ardhëmëri të shëndosh për fëmi dhe një paton. Të kaluar në të regohet se një sultan e ka dërzuar fëmi në vetë tek një hoqë. Hoxhallarët në kaluar kanë qenë enciklopedi, nuk e kanë pas një ori, vetëm një lemi dhe profil, po përthu se të gjithë profilet, një shkollë, me gjithë ato cilësis, i ka pas të instaluar një edukator hoqë. Edhe i sultani ka dërzuar djalin tek hoqë. Po thuaj se kanë ndjek 4 apo 5 vite, psim. Gjatë këtyre 4 apo 5 viteve, 2 apo 3 rast ka rastis, ku kjo edukatori Hoxha e ka godit fëmijën
që i thimi na gjuhën e popullit bigari hak, pa faj. Po të njëjtën kohë djali i sultanit nuk ka pasur guxim të ngrejë këtë çështje në ankesën te prindri, a më ka ndodhur me hoxhën, më ka godit bigari hak pa faj. Jo të kaluarën, ne kemi të freskët dhe baballarë tonë na ka thonë një gjë tillë, kur e ka godit edukatori apo arsimtari, fëmija sa guxu, pasi që edhe baba e ka rënë, ka thonë, ta kam dërguar 5 orë, 6 orë tek mësuesi, edhe e kam dhënë këtë amanet, edhe ajo është në gjendje 5 orë, më ta kushtoj tyje, ti akoma gjen vërejtje, por zyti kjo e ka godit. Kështu sa guxu fare ki çuni me ngrit çështjen te baba. Pasi që e ka krye, po thojmë atë shkollën pa të kursin, mas disa viteve, i ndron jetë prindri këti qunit apo sultani. Me automatizëm e trashigon postin djale. Momentin që e trashigon postin, i fton atë arsenalin, atë bordin e ngusht, edhe ku i shkon dërmen njëriut, njëriut nëse ma shumë i shkon dërmen gjenet e negativet kësijat, jo të mirat. A, më kujtot një keqe që më ka godit, edhe që këtash, do ma kërkoni ogjën i cili kam ndjeku në mësime para disa vite dhe më ka godit një dy të rarë pa faj. Edhe ti qërë e hesapët. Pasi që e gjenë dhe e frojnë para vetës, thojnë, a të kujtojtë, thot, unë e kam ndjekë mësim të këti para disa viteve. Nërsa hoxha shtirit këndëse, nuk e di situatën, asë e nje këtë personin. Thot, nuk të një. Si nuk më nje, ma dje më ke godit dy apo tërë pa faj. Thot, a të kujtojtë, thot, po. Edhe, a nuk e raj fare. Thot, është mëse vërtetëse, ti ke ndjekë të une mësimit. Edhe një dy apo tërë të kam godit pa faj. Nga se une, jam pak ma larpamës dhe vizionar, e kam ditë se ti kemi të shiku posën e babas, edhe të shiosht padrecien sa qenë ka e dhimshëm, e kur të ju pësht në post, atere nuk ju ban padrecien mizorit të tjerve. Thot, ma afron kokën të puhtë, se me të vërtet i vizionar dhe i larpamës. E ne na dungë si edukata. Jashtë gjërëve tjera, ama kjo është shumë praktike, që du t'ja përzidhim, si kur që i përzidhimi elegancën, bukurien, veshjen, shëndetin, e kështu me radhë. Shumë nga arsimtarët në kohën, fëmijët nuk kanë edukat familjar. Edukat familjar. Kjo, nëse tregon diçka, tregon se me të vërtet edukata kryesora, po shtyllat e edukatës, tërbijës, fëmija i merë në familjen e ti. Nësot nuk e mohojmë se ka edhe faktor tjerë që ndikon. Rruga, shokt, interneti, këto rjetet sociale, mediumet, këtë të ndikojnë në formimin apo në modelimin moral të familjes. Por, boshti kryesor është familja. Edhe nësa jo familja nuk është ashtu si duhet, atëra edukimi ka me dalë, ndryshe. Unë vetëm me u atregu se për ibret, një bisedë mes një çiftit, një gjinort në martesë. Kanë adoptu një qenush. Fëmijë jo, por një qenush. Në vend fëmijës, e kanë adoptu një qenush. E tash, debati i madh, si ka e pas emnin qenush. A kina me e thirë kështu, a kina me e thirë ashtu. Edhe, bëhet shkak për prishje mes tyre, për, do më të ndoshta, deri vjen çështja deri tek ndarja, për një çështje banale. Dërsa, familja e vërtet, e shëndosh, është ajo që jep shumë rëndësi edukim. Se edukimi është ajo mesazhi yt. Apo, si ka thënë poeti arab, popujt janë morali. Sa kanë moral, edhe ata janë. Kur të humbët morali i tyre, edhe ata si popuj humbë. Edhe historia e qytetrimet e vjetra. Kur kanë fillu dekadence, kur kanë fillu shkatrimi, kur kanë humbër parimet morale. Prandaj, kishemu që e cekët është dorësa një prej shka që e pse perandoria Osmane apo ndonjë perandori islame më hershme kanë zgjatur me shekuj nga se parimi drejtësis ka qenë i pranishëm në mesin e tyre edhe janë munduar që me i eduku fëmijët i kanë quë të ka edukatort prej të cileve kanë pas mundësi me mësu shumë ma tepër fëmijët. A kje diçka tjetër me shtur, Hoxhë Jusuf? Ma shumë për të shtur, po nuk e di sa premton koha se ka gjëra shumë të cilat që duhet na me investu shumë maksimalisht. Nuk përqendru të kjo pikë, më mërme dhe se... Do në mjafton të. Do në mjafton të neve dhe do të në shërbet e maksimum kjo neve që me të vërtet shpresat janë më të mëdhaja se djetë një gjenerat pak ma e shëndosh, ma cilësor dhe shembl dhe ideal për të tjerët. Me të vërtet, do më thonë, nëse në të kaluarën
fëmijët apo më të rinjët i kanë respektuar më të moshuarit, tashmë këto gjëra diçish kanë filluar të zbehen. Mos respektimin ndaj prindërve, ndaj nënës, ndaj babait janë dukuri shqetësuese, kanë marrë për masë shqetësuese. Prandaj është mirë që të vazhdimisht ne si xhallar në për mimberë, në për tubime, ligjerate që të cekim këta. Këtu në po e shok pakës edhe neglijenësës apo pakujdesin e prindrëve, të cilët jonë preokupum, ato si kam problemet që i kam pas pleçtan. Valaj si kam. Me gjithat varfri, kujdes për 20 antarë të familjes, një person ka qeni punësum, është kujdesur për 20 antarë të familjes, prap se prap e ka pas të arsyshme që ta qonë fëmijën në gjemi, në mektep të hoxha, të mëson Kuranin, të mëson Islamin. Dhe më thonë, e ka pas këtë brengë. Sot ne kushtet, nuk mund të krahasohet se sa matë mira i kemi kushtet e jetës. Dhe më thonë, do shta në një familje i kemi 7-8 kuleta, se cilje ka kuletën e vetë, pa rogën e vetë edhe, prapë se prapë, nuk i apim shumë rëndësi ati edukimit, ati edukimit. Unë e të më dhe se ndoshta jo a kam përmend, një rast më karastit mu, njëri i pasur, i cili ka mundësi fëmijës e ti me i ofru qka do, qaq para që ka, por e kishë bo marveshje, ti kime më kujdes për vlezrit e tu, kime i rujt, kime marë pagën. Nëse del, diçka e ble, kime ble me ato pare që i ki fitu, logaritës e s'ki prindër që me dhonë. Edhe kështu e ka kultivu të kaj, vedijen se ti dush më angazhu me punu edhe me qmu punën tënde. Hoqë nëse ti me sigurje dinë nëse kur bëjnë shitblerje këto trektarët, thonë nëse e ka fitu vetë, mos bëjnë pazar me ta. Nëse e ka trashigua, atëre ki mund si e bëjnë pazar. Mali babës, mali babës. Folim kolaj, mire mire është, po. Jo, atë matë qenushin që diskutove, mu kujtu për momentin një mik im jeton me një shtet të Evropës, po tregon është biznesmen, kështu merret me bizneset kerrave, makinave. Thotë erdh një grua me një qenush të vogël, në moshë ishte, ta blen një makinë. Makina për dy persona. Ishte thotë edhe me bashortin e vet. Bashort sigurisht e kishte, nuk e di. Erdh thotë edhe po e shikon, po i drejtohet qenushit i thotë apo të pëlqen makina. Por qenushin po e blen makinën. Edhe ai po shikon makinën, thot do t'ja marr makinën këtij, jam duke ja blej. Edhe kur erdhi momenti e boni pagesën, i kriti ato gjitha procedurat, tash për me shku. I tha burrit vet tha shko tha me tren për arsye se nuk ka vend këtu, mos ta shtim siklet që nushin, se vetëm për dy persona. Burrin e la që të shkon, domethën kjo e kisha fjalën ne si musliman. Edhe si shqiptar që elhamdulillah kemi tradita të mira, na mjaftojnë prej fesë tonë, si duket nuk i kemi njoftuar si duhet edhe nuk i dim aq mirë ato këshillat që feja na jep se si duhet sillemi edhe me familjen, edhe me prindërit, edhe me fëmijët, edhe në komunikim me njerëzit, po edhe me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se si sillemi edhe me kafshët. Në munges të kësaj, po mundohemi me marë, dhe me thonë, me marë, po, gjëra të huaja, që as pak ato nuk janë të mira. Prandaj pastaj edhe qalojmë në punë, edhe janë tradita që nuk janë të pranueshme në mesin tonë. Për atë arsye edhe ndodhin këto gjëra jo të mira, sidomos gjeneratat e reja në shpesher mundohemi që të që flasim, po qoftë këtu, po qoftë kudo që gjendemi, të flasim këtë drejtim që ata të ruajnë atë tradicionalen, burimoren, shpirtroren, mos ta humbim. Ajo është Kurani dhe Suneti. Për që ndrohemi në këto dy burime kryesore, do të jemi të lumtur në këtë botë, do të kemi mirëqenje të mirë, do të kemi unitet të mirë ndër vllazëror, po edhe Allahu subhanahu wa taala do të na ka premtuar xhenetin përderisa ne ju përmbahemi rregullave të cilat Allahu na ka. O xhusret, ne muslimanë dhe Islamin në përgjithësi në mënyrë të pa drejtë e akuzon se nuk e ka vendosur gruan në pozitën e duhur, apo në pozitë të barabartë me burin. Sikur, grua jo është më poshtë se buri, edhe pozita ose ajo është më e ultë. Edhe, si do të përgjigjemi në këto
në këto akuzat e pabazë. Po, normalisht, nëse i shikojmë edhe historinë civilizimet e ndryshme, dhe me thonë, ka ndodhë që është e vërtet që gruaja përballë për gjithë historisë që kemi lexuar, ka momente ku, dhe me thonë, janë shkelur të drejtat e saja, është izoluar, gruaja, dhe me thonë, mirë po për kundrazi, po, nuk është trashiguar, dhe me thonë, është trajtuar me terma negativ, për shembull, në aspektin e nderit të saj, është trajtuar vetëm si mjet bartës, ose diçka të ngjashme, si e papastër, po, dhe me thonë, grekët e lashtë, grekët e lashtë, shembull, i kanë bajt në vendet ku i kanë ruajtur kafshët, shpesherë ne kemi lezuar, dhe me thonë, momente kur kanë qenë... Traditën hebraike, gruaja në momentet kur është me atë ciklin mujor, ajo nuk jeton në shtëpinë e burit, jeton në një dhomë, veç mas prej tjerëve, dhe sa të përfundon. Në atë periudën... Ose që është maj mirushme, është maj shërzuar, kjo si kur se përshoj një mesaj, unë e ka marë bjën tuaj, vetëm për nevoja biologike, cilë është shumë dhimshme, po. Mirë po, Islamin, nëse shikojmë, ka surët, disa surët në Kur'an që pikërisht, dhe me thonë, targetojnë gruan. Është surët unë Nisa, që fletë për gratë, dhe me thonë, që është, pastaj është surja Mërjem. Shumët që Allah, subhanahu wa ta'ala, e ka emërtuar komplet një surët Mërjem. Ose është surja Ali Imran. Shembull Kadsemi Allah, gjithë, do të thonë një pjesë edhe tash, do të thonë nuk mund të atakohet edhe të sulmohet Islami, kinse Islami nuk ju jep drejta të grave. Para mendoni këto ditë unë ndëgjoj dikush po flet, thotë është e drejtë e gruas që të zhvishet, që të del lakurish, kjo është e drejta e saj. Shamia që e ka izolim. Më thonë, kështu mundohen që t'japin terma, dhe më thonë, që gruaja, gruan dëshirojnë që t'a shohin në vende ku burri ato, se shikoni Allah subhanahu wa ta'ala, si që ceka jetin në fillim, ja Johannas, inna khalaknaku min dhekerin, wa untha. Që në fillim nëse shikojmë, Allah thotë, kemi krijuar për një mashkull dhe një femër, dhe më thonë, kjo barabarsia, të regon se të barabart janë, Allah të regon në Kur'an që janë të barabart, mirë po, normalisht, për gjatë procesit, ka gjërat të cilat i konvenon mashkulli mund që t'i realizon më let, edhe femra nuk mund që t'i realizon ato detyrime. Barazie cila në varët nga krijesa po. E mashkullit në mënyrë të ndaluar nga krijimi i femrës në mënyrë të veçanë si e ka kryologjën. Oshë një barazi e që eksiston, kërkurse në mohon se ato i kanë përgjecit e njëta për Allahut, edhe prej mashkut dhe prej femrës kërkot i badeti, edhe prej mashkut dhe prej femrës kërkot që të largot prej haramit, edhe që problemet jënë të njëta, nuk ka dalim. Pastaj ne edhim që vetë i dërguri Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam shpeshher e ka potencuar në një theks shumë të veçantë kujdesin ndaj grave, sa ata janë emanet, istausu bin nisa'i khaira. Ka thonë se silluni ndaj grave mirë, duhet kujdesin ndaj tyre mirë. Do thonë ato janë emanet, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i kujdesshëm ndaj shembull edhe urnek, ne kemi shembull më të mirë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se si ai është kujdes, se si i ka trajtu gratë. Pastaj ne e dim se Islami, domethënë, ju ka dhënë të drejta të shumta grave. Domethënë, sidomos në aspektin e edhe të trashëgimisë, edhe në aspektin e komunikimit, edhe në aspektin nuk është e vërtet ajo që trumbetojnë disa njerëz duke mos e njohur Islamin edhe rregullat e Islamit, domethënë shpifin edhe flasin gjëra që kishte Islami dëshiron që gruan ta izolon në katër mure, e kështu me radhë nuk jep të drejtë jo. Ose kjo akuza që e bëjnë se muslimanët i ndalojnë vajzat nga arsimimi. Po. Nga arsimimi. Kjo nuk qëndron kërkundi. Ka në historinë e Islamit, do më thonë, themeluesve të universitetit që është Zejtune në Tunizi, ka qenë grua. Grua, po. Ose kemi shumë shembuj të grave djetarë. Gruaja e parë djetarë, prej të cilat ashabët, në momentin dhe asem kanë marrë fetva, ka qenë Aisha, bashkëshortja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, radiallahu anha. Prandaj, kjo është me të vërtetë, kjo është një fushat e pabazë. Islami e ka garantuar barazinë e femrës, në përgjegjësi dhe në detyra, në përputhje me natyrën e saj. Islami i ka dhënë të drejtë të pronës. Dhe në shekullin 19, në Britaninë e Bashkuar, apo në Britaninë e Madhe, gruaja ka qenë pronë e burit. Dhe çdo gjë që ka poseduar gruaja ka qenë pronë edhe
e burit. Do më thënë, ajës ka pasë të drejtë të prëmëtë. Nësa, islami që 15 shekuj e ka siguru trashigimi e mos të flasim. Pastaj, në martesa, për para, asë që i kam pyetur vajzat dhe shenë të martot. Nësa, në islam është regull. Në islam është regull që duhet të shikonet me pëlqimin e saj. Pëlqimin e saj. Edhe ka cek, nëse ka qenë e martuar, atë e duhet të shpreh me fjalë pëlqimin dhe pajtimin e saj. Edhe kjo është një mendoj si ndoshta pjesë e bisedës tek na, sidomos tek martesat. Besoj që ka disa raste kam dëgjuar ku shpesh herë ndodh, më thon, nëse një prindit shkon dikush ja kërkon vajzën e dorën e vajzës, shikon më tepër në aspektin e pasurisë saj, nuk djalit, më thonë, është i pasur, nuk e shikon aspektin moral që u cek më herët, ose aspektin shembull fetar që është djal me shkollë, shembull, ose që ndjek shkollimin, apo është djal i cili ju përmbahet rregullat fesë, është praktikues i fesë Allahut. Kjo është shumë një rrezik i madh, me të vërtetë po është arsyeshme ta potencoj, për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha në një rast, idha atakum men të rdhau në dinehu e khulukahu, fezehu i gju. O illa të ku në fitnë të në fesadun këbir. Nëse ndokush për juve vjene dhe kërkon dorën e vajzës juve, ju nuk ja jepni, ajo është me moral të mirë, me sjelje të mirë, me fejt mirë, ju nuk ja jepni, ta dini se keni bo një gabim shumë të madhë. Ju keni bo një fesat shumë të madhë. Më thonë, duhet të kenë kujdes, edhe pse, dhe më thonë, tash duhet vedia fetare këtu është mpytje. Më thonë, mos të shikojnë interesat e kësaj bote atë shumë, sa më tepër duhet të fokusohen në këto dy segmente shumë të rëndësishme që janë morali i ti edhe që është feja e ti. Është një levizja feministe, cila vazhdimisht e akuzon islamin se kur e ka vendos gruan në një pozitë palakmueshme, më ullë se sa pozitë e burit. A në realitet, ata janë ato, gruan ato të cilet mësë shumë t'i ofendojnë. Gratë, nëse mbulohet, i thot kjo është e prapambetur, e parësimuar, ose kështu më rallë. Ne kemi të freskët akoma kujtesën ku në Turqi, në momentet e diplomimit, studentja më e mirë ka qenë mbuluar me hijab. Nuk ja japin atë çmimin dhe shpërblim, vetëm se ka qenë mbuluar. Kjo është një... A ata, qëfar pretendojnë edhe ato gradë, ata bura? Pretendoj se ne kërkojmë barazin e gruas. Në realitet, ata, çka bëjnë diskriminim, dhej? Ato e grave të qëtë... Oprimin e gruas, jo lirit e saj. Mos flasim për ato, është një tregti e madhe, globale, trafikimi i qenjeve njerëzore. Kush trafikohet më së shumti? Gratë. Edhe se di biznesi gratë, më i bashkë mos, se di sa shifra shumë të nëja maramendës. Shumë shifra maramendës. Po. Ti kur ti shikosh se sa janë shifra dhe për çka po. Po. Ati është e pamundshme që mos me u habit se si dikush e lejon këtë, ndërsa i pengon nëse një vajzë me shami shkon në shkollë. A nuk i pengon kjo shfrenimi që ndodh i gjinisë femërore prej moshës së re? Mosha 10 vjeçar, 19 vjeçar, vetëm se fillon fushat e fuqishme të zhveshjes prej parime e morale. Para mendoje, një vajzë e cila vjen nga një familje tradicionale, ma mërmenda shqiptare, muslimane, thot, unë e vishëm si dua, ti kujdesu për vetë vetën tënë, dhe më thonë, i drejtot ma shkullit që ti du shpekona e që është i kujdeshëm, unë e vishëm si duan. Ku është ki aje aspekti provokimit, edhe aspekti gjirave tjera që nuk i marim parasysh edhe i akuzojnë muslimanat sa ta janë të... Pa drejt dhe i femës. Ma herët e patëm dhe gjutë i kush minister, Macedon ka qenë, ua ka kurzu të punësumve që koti i veshës, me artë në punë, me thonë, mësve, kjo shumë mirë të funksionon edhe në përshkollat, funksionon të jetë uniforma e studentes, po, bënd tonë, të respektohet kjo mështë. Elhamda, ne kina pasu disa drejtor shqiptarë të shkollave të mesme që janë munduar me vendosë këtë bënd tonë, por, kur ta këshin dëgjuar këto disa prej shoqatave që i mbrojnë të drejtat e grave, me siguri kish plas kiameti si e vojnë. Do të kishim pahajrin. Do të kishim pahajrin nëse kishim dëgjuar, po? Pa ndaj habitemi nga këto fmi të pa dëshiruar, do më thonë, shtatë zanit të pa dëshiruar,
para disa viteve, stash, nuk do ta përmendje, është vend musliman, këtu në rrethin ton, se disa fëmijë kishin lënë për adoptim. Mirë që kanë marrë vendimin që ta lindin atë fëmijë, se është fëmijë e padëshiruar, nga një lidhje që është jashtë martësore, por ka edhe shumë që e marrin guximin e bëj abort. Aborti është vrasja e familjes. Ashtu. Prandaj, këto çështje nuk i adresojnë këto gra që i kërkojnë të drejtat e barabarta, ndërsa ju pengon aty mbulesa, ju pengon dëshmëria, ju pengon turpi që e kanë gratë muslimane, digniteti, edhe... Se di, çka është kjo? Nga të shku kjo në dunja. Pa ashtot kjo pyte, ka është duke shku kjo botë, ashtu, ka u këtër. Hoxhë Jusuf, cilat adete, adete dhe tradita të bukurat të familjes islame dhe shqiptare, sot i mungojnë shoqërisë tonë? Ti sot e përmenë dhe një thënje për një plak i cilë është përfundojë në mes të mezhlisit, në mes të odës edhe i cili, e dëgjojnë këshillat e ti, do më thonë, në familjen islame, mungon që jo bashkimi rreth sofrës për shembull. Kjo ka qenë një prej sebeve të bereqetit, ka thënë më sa më bashkimi rreth sofrës. Ato loja që i kanë pas fëmit në të kaluarën, pandaj respekti ndër familjar, ndaj më të moshuarit, pastaj ajo si më thon argëtimi dhe zbavitja me fëmijët e vegjël. Kto kanë qenë pjesë të familjes sistemi sot. Se cili është i robruar nga telefoni vetë, është i prangosur dhe i burgosur, edhe nuk ka asë komunikim. Pa disa vite, ishte këtu një fushatë në Maqedoni, a e kini përqafuar sot fëmijën tuaj? Kur ka argjendja? Kur ka argjendja? A e kini përqafuar? Apo a kini fol? A kini biseduar? Dhe në qatë deregje? Unë është peshen, do njëherë nëzënsit, i nga cma i pjusë, prindrit e juaj, a ju flasin diçka, a ju... Të regojnë diçka? Jo, tha. Thotë, mami e shikon serialin. Jetën e saj. Baba e shikon deshën e futbolës e pushonë, se këshin telefon. Ska ko. Ska në ko. A këto nuk ka qenë kështu në familje tradicionale shqiptare? Zatën e lakmojmë tjetë e ku a ershëm të këthejtë sërish. Ma pejgamberi asem? Këto që onda e është e njërë të komuniteti jo në shqiptar, odat. Që ka luajtur një rol kogja të rëndësishëm, sidomos promovimin e edukatave, brezëve të ardhme. Se nuk ka dyshim se në atë odë, po thuj se ka luajtur rolin e shkollës në krye të vendit, ka qenë si kurse potencoja krye plaku ati. Plaku i cili ka përvojë të madhe, a i fol nga përvoja e madhe. E në gjëna që janë me përvojë, janë ma shumë efikase dhe ma shumë që përqojnë mesaje, sa ata të cilat janë vetëm teoritike. Andaj thot gjua e poptet një e kërkushëm sa dy këndushëm. Një kërkushëm e që i ka shju, është provu me loj-loj sfida, me loj-loj balafacime, me sa te i cili ka vetëm shkollë ka teorike. E neve na, neve shumë na mungojnë këto gjërat. Jeta virtuale, kjo i ka mbyt njerëzit. Për shembull, shumë është imaginat duke ndet edhe ti komunikon me ato shkrimet, me ato rrjetet sociale me celularet prej këtu në Amerikë, edhe më nosh me ato zhgënjime duke kesh mashallah si jeni, si ja kaloni, ndërsa mes ty dhe nënës tonë ndon një mur që është një meter, nuk je gjendje me sakrifikume, nuk mundesh. Gjëna që janë reale, që janë të kapshme, që janë të prekshme, të janë ma efikase, ma të mira. Jo rasi që dërguar Allahu për shembull sa por ilustrim thot, shikoni për shembull ka ardhë një person, ja Rasulullah, ankohet nga zemrë më është shtangë, më është ngurcunë, kam nevoj të zbutët. Si thot i dhurur Allah, thot, kërkoj dhe një jetim dhe për gdhelja. Kështë shtrejtësën sociale. Jo me shiku, me për gdhel, mi prik gjërat, me prik në tokë, me kërë nevoj kështu të afromi, përçafomi, ngushlomi, tishomi, jo rrasish edhe këto sociologë sot, shka preferojnë gjërat për fëmit, që të me pas një brez ma jartë, që tjetë ma komunikiv, ma i kanëshëm, thot, ti prejken gjërat që janë të tokës, balafachohën, se këto kryoj njerëzit ngruci, njerëzit janë bëhtë të fëtëf, ma. Ha? Kje shka jetë përmende, me jetu me natyren, se njerëzit ma janë sklever të këtyre plastikave dhe të këtyre monitorave, në një shkollë në Finland, dhe kishin një orë, dilëshin jashtë edhe, se cilë e preke do një lullë, do një bim, do një kafsh, që të rikëthejë e lidhja me natyre. Lidhja me natyre.
kjo të ne ka qenë, për para i kanë, do djemë kanë qenë për me punu në fush, do kanë që i kanë që me dhendë, apo me lopt, se cilje ka pas atë komunikime drejt për drejt me natyrën. Natyrën. E kanë pas shumë të natyrshme, ndërsa sot, jemi në shkup, ndoshta, po virtualisht jemi dikund jashtë. E njëse ndeshta me cek, biseda që është villu për para, kur plaku ka biseduar të rritë, kanë dëgjuar, e ka zhvilluar të ka taj aftësin e komunikimi, se ato i kam mësuar dhe fjalet, mërinës e si është drejtuar. Më të regon të njo, se babgjy që janë tha, kur ishmi fëmin, am njëtë ke krejt njipat, edhe në të regoj ke pralla. Do më thënë e ka mirëmbajt atë komunikim. Sot këto, mjetet elektronike, shumë e dëmtojnë aftësin e komunikimit e këfëmit. Nëse për shembull, përqindja e fjalive që i shqipton fëmija ka qenë 7.8, sot ka rënë në 2.9, për shkaku i qëndrimit të gjatë para monitorit dhe mungesës së komunikimit. Edhe dalë po tjetërsohen, edhe gjuha po harrohet, edhe në Evropë ju thashë, më thonë, edhe gjuha po harrohet, nuk kuptojnë, tash kërkojnë shembull duhet me ditë gjermanishtën, për me shku nuk të kuptojnë gjeneratat e reja shqip, ose maqedonisht, ose... Falë gjamieve, akoma promovohet gjuha shqipe, në përligjerauta e mbajnë të gjadhruam dhe jetësojnë kulturën, se për ndryshe, në automatizëm tjetërsohen dhe asimilohen, shumë sakt. Shumë zakone, traditet mira ka pas familja shqiptare dhe muslimane, për cilë sot kemi nevoj. Vetë pësi kjo në përëndimo, do shta me siguri e din hoqë, se cili e ka terapistin e vetë. Shkon të e terapisti edhe në kohët, sot ditën e kompas, kështu jam ljohë, kështu. Pse mos me bëhat mrenda familjes, pse baba mos me ndigju brengat e familjes e ti, apo gruajat të ndigjon brengën e burit që e ka, ti mundëson një atmosferë, ku ajme të vërtet mundohet me i zbraz atë të gjitha emocionat, që gjithë problem që i ka. Se kur e mbar mrenda, vetëm se grumbullon edhe, më në fund plas, ndërsa kur e nxerë jashtë, kur ke me këtë komunikon, marrë të dhe gjenë zgjidhen për ndonjë problem, për ndonjë mas marveshje dhe kështu me dhe. Shumë e sakë. Duhet që mos na, muarva dhe më përpich të zakone dhe traditet e vetra, duhet të rikujtojmë gjeri tjetërën. Atë sa mund me... Vizitat familjare. Vizitat. Para ke qardhe, neve në kanë bitë vizitat, po thuaj se vetëm, po mus të ishte këto festat bajrame, dhe një ngushlim vdekje, apo dhe një përurim, urim dhe një martesës, se për ndryshe ma, a ndërsa të kaluaran, kushtet nuk i kanë posë kushtet më të, ja unë e së të jasidhe, qësa për ilustrim, më kujtohet, baba ima Allah ima Sheroft, e kishtë një zakon, nuk po thanë gjdo gjuma, ama një gjuma të mujt, e falë të gjumaan, edhe i viziton të vlajnë, edhe vajzën e agjës kusherinit. Pa celular, nuk u konsultante, e asë makin, kishtë e bereqet koa dy, sot kemi, me celular, me telefon, me mjetët mekanizën, nuk në imonson zotë, se nuk mjaftojnë vetëm mekanizmet, për dhe i sa edhe du të me pasë edhe synimin, qëllimin e pasër. Aty e Zotë ja mundësojnë nga se ishin të sinqertë dhe ishin përpekt. E njëri kur është për një me i ka gjërat, Zotë ja mundësojnë dhe ja pruhet. Me sa duke neve në mungojnë këtë gjanët, duhet mi kalit dhe mi instalu maksimalisht. Atë sa kena mundësi, se për ndryshe duke zbe, vetëm se kemi ngec shumë. Që familje, sot, këto trende moderne, mundohen që njëriu vetë mjaftu me vetë vetën e ti, mos me pas nevoj për asë kanë. Jo social. Po. A kjo, natyra njëriu nuk është e kryo me e tuaj vetë. Ajo është qenje shoqërore. Këte e thonjë edhe sociologët edhe psikologët. Qenje shoqërore është ka të thonë nuk mund me e tuaj vetë muar. Përveç ati që ka shkallu. Ma djekojnë nëse do të adenosh një person, mbyllë me një dhomë, kjo është dënimi ma i keqë. Jo, rasisht në për burgjat, ose quen që lijet persona, kjo është dëshkimi ma i madhë. E nëse do me liru dhe mi dhonë një farë avancim, si edhe një shok, një mik, atëre gjadhërohet. Ishte 1% shumë e madhë të njëzë që bëjmë e drasje, kur janë në qendrim solitar, do më thonë të vetmuar në qeli. Dhe kjo është me të vërtet të regonë se kjo është kundër natyres. Nërsa këtë të tradita komunikimit, ullja në njësofër të përbashkët, vizita e familjarve, respekti ndërsjel, mëshira ndaj më të rion, edhe respekti më të moshuarit, dje, një plaket të akova, ishte të rashi, ishte të hecë me shkopi. Kuj të shkua gji? Tha i ka vdek filanit, grua jem të shku me po.
Edhe pse ishte i arsyetuar, me të vërtetë mendoj se heste se i plak, për 80 vite i ka, e kish marr atë, domethënë atë traditë me shku me ngushëllu. Neve kjo na mungon. Prandaj e shoh si një detyrë që ne fëmijët tonë, familjet tona t'i edukojmë në këto parime, se këto parime me të vërtetë do të na mundsojnë një jetë më të mirë, më të këndshme. Sikur thënë plasht, ma herët ka pas ma shumë muhabet, ma shumë bereqet. Ku është bereqeti? Është të këto tradita që i kanë rënjët thela në parimet islamet, në parimet fetar. Edhe një prej qështje që deshta me folë sot, edhe inshalla e mbarojmë, Hoxh Nusret, sot janë shtuar thirjet, që se cilit me ja mundësu me zgjellë gjinin e vetë. Shka thënë? Ajo është lindur në gjinin mashkullor apo femrore, por ne e kemi pa tjetër fëmijës t'ja krijojmë kushtet që ajo kur të rritet, ajo me vendosë që ka do me uvo, do me uvo djale apo do me uvo vajzë. Kjo, a nuk është një, si me thonë, një dekadencë, një devijim nga rruga e njerëzimit, një rruga njerëzore. Pa diskutim, kjo është një dekadencë edhe është një epidemi shumë e keqe që i kanoset të shoqërisë. Po interesant, vitin, deri para vitit 1953, atëherë kur është legalizu, du me thonë, shumë shtete e kanë legalizu këtë gjinin e njëjtë edhe homoseksualizmin. Para asaj, du me thonë, është njohur si njerëzit të cilët kanë bove prime të tila, kanë qenë homoseksual, ata janë llogaritë si njerëz që janë të smur psikikisht edhe psikopata. Më thonë, kështu i kanë trajtu. Ndërsa pastaj, disa shtete kanë fillu, du me thonë, ta legalizojnë, e kanë miratu me rezolutat të ndryshme, kanë fillu të shpëndarë në për shtete, edhe ja sot që imullë kanë arritë edhe në shtetet tona, po une, shumë interesant, në Kosovë, kleri fetar ishte shumë mirë që u bashkon gjithë, me mufti, me priftrin, edhe gjithë ishin pro familjes edhe kundër këtij ligjit që më e sjell. Kjo është mirë. Do të thonë secilin këndin e vet duhet që ta lufton këtë për arsye se dënimi i Zotit duhet më u friksu. Ata të cilët e miratojnë, e votojnë, e legalizojnë, le të friksohen nga dënimi i Zotit, le të kthehen pak mbrapa në histori para 5000 vjetëve në kohën e Lutit alayhiselam se si Zoti i dënoi me çfarë dënimi gurzi nga qielli i shkatroi atë popull i cili dhe me thonë, veproj në kështo, veproj dhe me thonë, me gjinit të njejt. Ashtu si që cekëm edhe në fillim gjatë bisedës, dhe me thonë, edhe të kafshët nuk akceptohet kjo, e lere më tek njerëzit, edhe tradita tona, sigurisht që duhet flitet, nuk duhet të heshtur. Me thonë, se cilin nga këndi i vetë, nga mimberi i vetë, ku jepet mundësia, duhet folet se kjo është lloj smuje edhe epidemi që i kanoset vendit tonë. Ka mundësi sponsorizohet nga qarqe të ndryshme që dëshirojnë të shkatrojnë. Po. Vërtet sponsorizohet. Duhet ta kemi sponsorizohet që mirë po na duhet të kemi, domethënë, zërin ta ngrem lart, edhe themi se jo, kjo Islami e ndalon rreptësisht, është mëkat, edhe duhet të largohemi, nuk duhet të infektohet shoqëria jonë me këtë smundje. Më tregu aspektet po. Të dëmshme nga kjo. S'ka dyshim, po. Ishte një rast në Kanada. Një vajzë, kishte shku të mjeku, kishte thonë, unë nuk e ndivet vetën se jam gjinia e vërtet. Jo me djal i burgosur mrenda trupit të një vajzë. Edhe ka kërkuar për atë, shikoni, shteti e merë për sipër, procedurën që është shumë e shtrejtë. Shkon deri diku 500.000 euro, procedura e ndrimit të gjinisë dhe pastaj, i kanë ato terapijit deri në fund të jetës që duhet me i marë, për me parandalu ato hormonet që i ka pas normalisht, sikur femër apo sikur mashku. Edhe këto ja aprovojnë ato pa pëlqimin e prindrëve. Njëri prindrë babai, anko, dhe thotë, si keni mundësi. Qka bojnë ato? E miratojnë një ligjë, si pas të cilit, gjdo fëmi në moshën 10 vjeqare ka të drejtë me kërku që të mjekohet me këto barna, dhe në moshën e pubertetit, pastaj e cakton qka do me konë, do me konë djale, apo do me konë vajzë. E qka e ceka, pse e ceka këte? Kur vem puna për ndonje operacion të zemrës, kardiokirurgjis, apo ndonje operacion tjetër,
kërkojnë 1 tonelat dokumentash për me ta aprovu ndihmën. Dhe sa kur vjen kjo çështje, mjaftohen me fëmijën, fëmija në moshën 10 vjeçare, ku ka mundësi me rezonu, normal. Edhe të regon të ki një gazetar, rastin një gruas që është shëndrun në burë, edhe kalëson se sa është e penduar. Tha, me siguri se jetë e ime ka e përfundu me vetvrasje, që shumica e tyrme e përfundojnë jetën me vetvrasje, se nuk i dorojnë do të dhimbje, se ka shumë dhimbje të mëdoja, se nuk e në operacionet leta. E si ti ja jep këtë drejt, që e marë këtë vendim, një fëmijë që është moshën 10 vjeçare, pa i pyet prindërit, pa i pyet prindërit. Jo, partia e madhe që ka fitoj që tash në programe ka pas kondër këtyjnë, është të tash nuk e di, nëse ndryshon nuk e di, se e ka pas në programe dhe thonë kondër këtyjnë. Po tash presjoni dhe tash është problem, se kur ka presjone nga qarqe të huaja, që ja u imponojnë, kjo është e problem. Mirë po ne si popull duhet të reagojmë që... Unë e zdu me kona i shka, do shta flet ma te, për dhe shma shumë që ju të flesin, për ma bëni halol, në Perëndim është bo standard. Çdo projekt që është i sponsoruar nga shteti, duhet patjetër e pas një pjesëtar që është i komunitetit LGBTQ. Duhet me pas garaca për kace. Do të me pas, si të në të ma shumë rasa të përfshira. Me pas me e anashkalu rolin gjinor. Shka do të me anashkalu rolin gjinor? Nëse një vajzë nuk dëshën të luan rolin e nënës, asoj lejot me lujtë në një rol një cilë nuk shkon me natyrën e saj. Prindi një, prindi dy, kjo është... Nuk shkon me natyrën e saj, po. Prandaj, Allah inshallah ndihmon, amin, amin, që inshallah ne në mënyrë të arsyeshme me argumentet e arsyes, me argumentet e natyrshmërisë së pastër, me argumentet e vedijes fetare dhe kombëtare, ta luftojmë këtë dukuri negative, dhe të bëhemi zëri i cilë të zgjon njerëzit nga ky gaflet i cilë e ka kaplu, të jemi pjesëmarrës në mbrojtjen e familjes. Qëllimi është që ne të mbrojmë këtë familje, sepse duke e mbrojtur familjen, e mbrojmë edhe ekzistencën dhe mbijetesën tonë. Nëse arrijet që të shkatërrohet familja, shoqëria dalë nga dalë, nëse rënohet themeli, nuk ka mbetur kurrë prej asaj. Allah është përblet për pjesëmarrjen juaj, po gjenderuar në sretë, fëndi. Shekh Jusuf na e bën halal, pakës t'kina bo, pa drejtësi ma shumë kina po ne, po inshallah do t'ket mundësi dhe tjera, përse i të takomi. Amin, Allah e shpërblet. Të ndëror lezër dhe motra, të jemi zëri i arsyes, të jemi ata që e mbrojnë familjen, dhe të bëhemi për atyre të cilët e mundësojnë zhvillimin dhe përparimin e familjes tradicionale, fetare, islame dhe komtare. Allah e shpërblet dhe selamu alaikum wa rahmetullah.